Kryeministri Berisha deklaron se majoranca do të pranojë çdo rezultat të vendosur nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, edhe pse ka fakte të pakontestueshme për një fitore të Bashës në garën për Tiranën. Në një konferencë për shtyp, të dytën pas mbylljes së numërimit të votave, Kryeministri Berisha theksoi se sipas të dhënave dhe dokumentave që majoranca disponon, janë shumë më tepër vota të hedhura për Zotin Basha, që do t'i garantonin atij fitoren. Unë nuk jam këtu dhe e përgëzoj Zotin Basha, që nuk doli me i vu vetës 10, si që bëri Zoti Rama. Se dallimi është i madh. Basha nga klasa e parë, gjerë në finale në universitet dhe post-universitet i ka 10-a, Rama 19 që e kryoj djenjet e ti. Ne disponojmë dhana të pak kundërshtushme, se janë disa herë më tepër se 10 e Rams, vota të hedhura nga qytetarët e Tiranës për Zotin Basha. Dhe me gjithte, ajo çka u garantoj ju, ne do pranojmë çdo rezultat të paraqitur, të vendosur nga institucionet demokratike të këtij vendi. Kreu i qeverisë, Sali Berisha, u ndali edhe në fitoren e arritur nga koalicioni Alianca për Qytetarin, që ka marrë rreth 72.000 vota, më shumë se koalicioni Alianca për të Ardhmen. Ai shpreu keqardhje për bashkitë e humbura, por duke u referuar fitores si koalicion, tha se kryesocialisti Rama mori përgjigjen për referendumin që ofroi. Këto zgjedhje ka një risi të madhe. Qytetarë shqiptar masivisht në qytete dhe fshatra votuan flamurin e Partisë Demokratike si udhëheqës të koalicionit për qytetarin. Qytetari i parë nga dhënieu fuqishëm mbi fajn e ka Saliu. Tani ndigjojnë ju, kur të dal, fajn e ka qytetari. Së dyti, e vërteta tjetër është ajo që thatë ju, që në disa qenë fituan kandidat e Partisë Socialiste dhe do menaxhohen nga kandidat Partisë Socialiste. Gjë e cila, sa do jo e këndshme, nuk do më pengoj mua të kem një bashkëpunim me të gjithë të zgjedhur të këtij vendi. Mëtej, kreu i qeverisë Berisha tha se pas përfundimit të gjithë procesit zgjedhor, do të realizohet një analizë përfundimtare për ecurinë e tij.